Virusi korona u kthye sërish në qendër të shqetësimeve të opinionit qytetar në Shqipëri gjatë kësa jave pas shtimit të papritur të personave të infektuar. Një pacient 68 vjeçar nga Puka ndroi jetë pas gjendjes së rëndë intubuar prej disa ditësh. Kjo është humbja e 37 njerëzore në Shqipëri për shkak të COVID-19 që është nga nisja e pandemisë në fillim të marsit, ndërsa Instituti i Shëndetit Publik njoftoi për 82 raste të reja me COVID-19. Ky është një tjetër rekord ditor i epidemisë, e cila u përkeqësua me një seri shifrash në rritje gjatë javës së fundit nga 36 raste, 38, 42, 44, 48, të dielën 57 infektuar, 69 të hënën dhe deri 82 të infektuar sot. Shifrat e kësaj jave janë më të lartat në 4 muaj dhe nuk arriten asnjëherë gjatë marsit dhe prillit, kur u vlerësua se pandemia shënoi atëherë një pikë ulmore. 3 muaj më parë, më 14 mars, autoritetet shëndetësore bën thirrje publike për të mbledhur mjek vullnetar, ndërsa rastet e infektuara ishin atëherë 38 vet, ndërsa sot janë më shumë se 2 fishi, pra 82 të infektuar. Ndërsa gjatë prillit maksimumi ditori i infektuarve ishte 29 vet, ndërsa sot e infektuarit janë afro 3 herë më shumë. Në spitalin infektiv mbahen të shtruar 50 pacientet, prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Përfaqësuesit e shëndetit publik pohojnë se shtimi i rasteve të reja ka ardhur në biznese, institucione publike e private, ndërmarrje me shumë punëtor ku nuk po respektohen rregullat e parandalimit COVID-19, ku hyjnë veprime të thjeshta si maska, doreza dhe distanca fizike apo larja e duarve. Numri i testeve për 4 muaj është mbi 21.000 dhe ditët e fundit përkohë që shtimi i testeve zbuloi më shumë të prekur, të cilët u kthyen vendeve të punës dhe lëvizje së lirë pas një karantine 8 javore. Për Zërin Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.